Vazhdon Uran Ismajli me qenë kandidat Prishtinë? Në Ferizaj vazhdon Agim Aliu me qenë? Si ma gjitha gjasa. Lutfi për Prishtinë, e keni Përparim Ramën, halo. Lord Mayor. Për Prizren, po më intereson? Për Prizren është në proces. Për fund, Faton, a i keni bo publike, a jeni marrë vesh PDK kush o kandidat për kryetar të komunave? A i keni caktu? Jo përfundimisht. Disa që jeni marrë vesh? Na emën, po jo, duhen procedura. Okej. Duhen procedura, duhen... Që po të pyes për të ndajat. Vazhdon Uran Ismajli me qenë kandidat Prishtinë? Në Ferizaj vazhdon Agim Aliu me qenë? Si ma gjitha gjasa. Prizren, vazhdon? Si ma gjitha, po. Mitrovic, a vazhdon, kush ka me qenë? Jo, në Mitrovic, zoti Aziri nuk kandidon. Nuk kandidon zoti Hamza, as Aziri s'po kandidon, si e na mësu. Jo, Aziri ma onë vetë, jo. Në Pej, a keni vendos? Jo, sa e di unë jo, për qëta po dhe mos më shte aty, se halojën duhet procedura, proces e sipër, duhet mu vendos, mandej me dalë unë si zëdhënës me... Lutfi për Prishtinë, e keni Përparim Ramën, halo. Lord Mayor. Për Prizren, po më intereson? Për Prizren është në proces. Proces, keni vendos. Po. Për Ferizaj, Ferizaj? Po, Ferizaj është Visar Azemi. Okej. Pësoj në proces të, po nuk Pej, vazhdon. Pej është Gazi. Kryetarët e komunave të ne... Podujevë? Kryetarët e komunave të ne vazhdojnë me qenë njëjtit. Kryetarët vazhdoni. Hajde, po më intereson që ta kusjeni. Pjesa aty ku jemi opozit, u besoj që doktor Ekremi është ai që të ndërtu procesin në mrena, derisa ta vendos përfundimisht. Vushtrria, Xhaferi? Është në proces. Është proces. Në proces, nuk ka emën. Falë veç dhe Suharek se keni... Suharek është doktori tjetër, është edhe ai është... Edhe ai është kandidat. Është... Tu ecë jashtëzakonisht mirë. Suhareka në pjesën e Dukagjinit. Faleminderit. Është jashtëzakonisht mirë. Na kemi me i përcjell zgjedhjet lokale, menojmë që janë shumë ma dobiprurëse se qendrore, sepse e shohim kryetarin e komunës. Është shumë interesant për dallim. Janë ma interesante për qytetarë zgjedhjet lokale se zgjedhjet parlamentare. Sepse po e dim fund, po marrim llogari për njeri që po i lëp votat. E këtu me ministri s'po dim kush ka me përfundu, kështu që shumë është llogaridhanja ma e drejtë për drejtë.